Pyetjen për 57 milion euro të keq përdorura për 11 përmendore nga ana e ish funksionerëve të partisë së tij, lideri VMRO Dpmnes Mickovski e konsideron si defokusim të opinionit. Ai nuk u përgjigj konkretisht, por këto keq përdorime i krahason me lapidarin që u ngrit vitin e kaluar në Slupçan të Kumanovës. Kishte qenë mirë tani nga kjo konferencë për media të shkoni në Slupçan me kamera dhe të pyesni aty në Slupçan, kush e ka dhënë lejen për ndërtim, kush e ka financuar dhe si edhe e inkurajoi atë prokuror që të hap të paktën një parahetim ose ndoshta dëshironi të shkojmë në Zajaz ose në Kollar ose në disa vende tjera ku ka objekte të tilla jo legale ose ku ka bazë për dyshim për raste më spektakulare nga kjo që shërben për defokusim të krimeve të këtyre disa familjeve që sot e kanë robruar Maqedoninë, tha Mickovski. Në lidhje me rastin e lartë përmendur kanë reaguar nga LSDM. Fonse me 57 milion euro të keq përdorura nga VMRO Dpmne kanë mund të ndërtohen 33 çerdhe të reja fëmijësh në gjithë vendin. Me 57 milion euro kanë mundur të ndërtohen 33 çerdhe fëmijësh në mbar vendin. Ja përse në kohën e Dpmnes nuk është ndërtuar sepse është vjedhur. Nga Dpmne kanë vendosur që në vend se për qytetarët e fëmijët, paratë duhet të përfundojnë në xhepin e dikujt. Nuk kanë menduar të krijojnë kushte më të mira për të rinjët, tha Lidia Tasevska, deputete LSDM-s. Në rastin e fundit Fenix dhe hetimin e hapur nga prokuroria, dyshohet 15 persona. Mes tyre dhe ish zyrtar të lartë të VMRO Dpmnes, të dyshuarit akuzohen se kanë keq përdorur 57 milion euro para të qytetarve për 11 monumente nga Shkupi 2014.